Që vendi ynë është vendi i paradokseve, kjo është diçka që tashmë dihet. Një tregues tjetër i kësaj dukurie ishte edhe panajiri rajonal i punës, i sapo çelur në sheshin qendror të Durrësit, një iniciativë kjo e qeverisë që shëtit nga qyteti në qytet. Në panajir rreshtohen bizneset njëri pas tjetrit dhe ofrojnë vendet e tyre të lira të punës. E për një moment të krijohet ideja, sikur në vendin tonë, jo që nuk ka të papunë, por sikur bizneset me zimbi jetojnë pasi nuk gjejnë dot punëtor. Në fakt, e vërteta është krejt tjetër. Të papunë ka aq shumë, sa organizimi një panajiri të tillë duket disi i pa vend. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, gjatë vitit 2017, sa i përket popullsisë së aftë për punë nga mosha 15 deri në 64 vjeç, vetëm pak më shumë se 50% e femrave dhe 64.5% e meshkujve ishin të zënë në punë. Pjesa tjetër, padyshim që janë të papunë. Ndonëse shifra zyrtare e papunësisë është më e vogël, pasi përfshin vetëm personat që shkojnë dhe regjistrohen pranë zyrave rajonale të punësimit si punë kërkues. Për këtë arsye, niveli zyrtar i papunësisë në vend në vitin 2017 ishte afërsisht 14%. Megjithatë, edhe po të marrësh për bazë nivelin zyrtar, ajo që e bën më paradoksale këtë panajir dhe shpalljen me të madhe të vendeve të lira të punës është papunësia e të rinjve. Sipas Institutit të Statistikave, papunësia e grup moshës nga 15 deri në 29 vjeç është rreth 26%. Kjo grup moshë përfaqëson shtresën më vitale dhe më të arsimuar dhe të kualifikuar të shoqërisë, e cila nuk gjen punë. Përballë këtij realiteti, politizimi i gjendjes së ekonomisë së vendit dhe i situatës së punësimit ose papunësisë duket i pavend. Gati 1/3 e rinisë së vendit është zyrtarisht e papunë, pasi në fakt ky nivel mund të jetë shumë më i lartë. Sado panajire që mund të organizohen, apo edhe sado deklarata që mund të bëhen për tregun e punës që kërkon punëtor të këtij apo atij kualifikimi, një gjë është e sigurt. Punë nuk ka. Dhe vendet e punës nuk krijohen me panajire.